vështirësi të cilat unë i kum pas personalisht me akuzat plotësisht të pabazat pa drejta që u dokumentuan me proces gjyqësor dhe u vërtetuan se janë totalisht të paqëndrueshme, ato janë problem i cili ka qenë i madh për mua personalisht, por edhe për partinë. Dhe këtu kanë qenë ato vështirësitë objektive me cilat partia u ballafaqua, por jo me fajin e saj. Në fakt, pra PD-ja ishte fort dikur, kishte një koalicion të atëhershëm që kishte propozitën e ministrit, kishte zëvendësministra, apo thjesht kishte një katër deputet. Pra kishte edhe deputet, kishte një lloj fuqie, por që kush gaboi që u dëmtu, u përqa PD-ja dhe sot, ky koalicion i juaj e cili u përfolëm më herët edhe tashmë që po e zyrtarizojmë një performe, po shifët si koalicion përçarës me qenë se ju dhe disa të tjerë jeni figura të vjetra politike që jeni djegur në elektorat për shkak të asoj që për një kohë të gjatë keni qenë në krye të PD-s dhe keni dhënë disa premtime, disa të cilat janë realizu, disa nuk janë realizu. Absolut, kanë nevojë konservatorët për figura të reja dhe jo për ma shambull ju ose dikant tjetër që ka qenë që 20 vite në politikë? Po, sigurisht që kanë, normal që kanë, është shumë normale. Dhe ajo që thatë se partia drejtësis një farë mënyre është ashtë si një problem i skenës politike, po sa qërë skenës konservatore, politika absolut nuk qëndrën. Dhe fakti që nuk është problem, për kjo nuk është përqarës, koalicion përqarës, për tamë. Koalicion përqarës. A është fakt litët, nuk është qëndrimimi. Koalicion përqarës me kënd. Përqarje me kënd. Me kënd koalicion përqarës. Përqarëmje? Ky koalicion këndon me përqa. Ky koalicion po bashkon. Po i bashkon intelektualet, ekspertet e lamive të ndryshme, të organizumë në nismën qytetare për familjen, që është një organizim plusisht i ri, pavarur nga partia drejtësisë, ndoshta dhe zoti edhe deputet të kuvendit të Kosovës, nga subjektet të ndryshme politike, dhe ata kanë pas besim në partinë drejtësisë, që të jenë bashkë në këtë garzhe dhe ojë. Që të me thonë, ata nuk e kanë pa partinë drejtësisë si faktor përqarës, po si faktor unifikus, bashkus. A qëfar ka bërë PD-ja dhe ju në krye të PD-s që t'ju besojnë të tjetë për mi bashku në rrugëtimin tuaj të ri politik, nëse më temi? Këto është mirë me i pyta ta, kur ti merë një në studio, këto unë besoj shpejt ata do t'jenë. E kemi pas, do t'i kemi prap. Dhe sigurisht, do t'ke një rast me i pyta, është mirë ata me i pyta, se qka ka bërë PD-ja që ka fitu besimin e tyre. Unë me ndoj se 25 vjetë angazhim politik, pa asni njollë në veprimin politik, pa asni dështim në aspektin e ndërtimit të shtetit, në aspektin e funksionimit të institucioneve. Një organizim politik i cili ka qenë gjenuin, shtatori i vitit 1999, 19 shtatori, muaj i 4, i 3, i 4 pas shlirimit. Dhe thot, me njerë, në atë ko, vullneti i sinqert, i themeluzve të PD-së, për me pas një subjekt politik i cili do t'i promovën këto vlera. Kjo nuk humbet as njëherë. Historia politike, historia që do të studion skene politike të vendit Kosovë në periudën e pasqyrimit, do t'i jetë vlerësimet e soja dhe nuk do t'hupim t'ashko në ato analiza, por ato ka përgjigje për to, për shdo pyetje që ngritet.